Yoshihiko Noda është kryeministri i ri i Japonisë, i gjashti brenda 5 vjetësh. Parlamenti votoi ish-ministrin 54 vjeçar të financave, pasi ai siguroi më parë mbështetjen e Partisë Demokratike që e zgjodhi kryetar. 308 nga 476 deputet votuan për Nodën, që do të marrë detyrën ditën e mërkurë, pas një ceremonie me pjesëmarrjen e perandorit japonez. Ditën e premte ish-kryeministri Naoto Kanda dorëheqen pas kritikave për keq menaxhimin e krizës bërthamore. Kryeministri i ri përballet me shumë sfida, mes të cilave bashkimin e partisë së përçar, ndërsa ka përpara zgjidhjen e krizës bërthamore, si dhe rindërtimin e një pjese të vendit. Të drejtosh qeverinë japoneze është si të shtysh drejt majës së një kodre të rrëshqitshme, një top gjigant dëbore, deklaroi kryeministri i ri. Ai theksoi se nevojitet menaxhimi kujdesshëm i ekonomisë dhe financave publike, ndërsa ndryshe nga paraardhësi kanë, është shprehur për rihapjen e centraleve bërthamore.